bullizuar apo bullizohen, një ndarje statistikore vajzat e djem nuk është kaq e qartë, plus minus aty janë. Mund të jetë modeli të bullizuar që ndryshon nga vajzat e djemtë, sepse forca fizike është më e madhe te djemtë, te vajzat është më shumë fjala. Ju e mbani mend para. Po, vetëm ma përmdit se kam dhe një pyetje Male për ju, po 30 sekonda, të lutem. E mbani mend përpara ndoshta 6 muajve pati një hënd shumë të madh filmi Adoleshenti, që u shfaq dhe pikërisht ai trajtoi këtë gjë që po flasim sot. Bullizimin që janë të dy gjinit e kanë të një, do me thënë, në të njëjtën vlerë, dhe vlera shikohet si rezultat i mënyrës së dominimit, por edhe mënyrës së ndarjes së emocionit. Ne nuk i mësojmë fëmijët si të ndajnë emocionin. Ne duam, se ka natyra të njerëzve që janë tokativ dhe që kërkojnë vëmendjen maksimale, ashtu si gjithë fëmijët e kërkojnë vëmendjen maksimale, por ne duhet kuptojmë një gjë që është bazike dhe themelore, që drejta ime mbaron ke drejta ku fillon e drejta jote. Ne këtu nuk edukojmë këtë formatës drejtës, ne këtu nuk komunikojmë, po urdhërojmë, dhe ne këtu nuk krijojmë mendim, apo pranojmë mendimin ndryshe, po ne e fyejmë tjetrin, dhe fyerjen e kemi kthyer në mënyrë jetese. A duhet futet në shkollë lënda e psikologjisë në 9 vjeçare dhe gjimnaz? Mendoj që nuk ka lidhje me lëndën e psikologjisë, ka lidhje me qasje tjetër, ata kanë edukimin qytetar, që është një element bazik, kanë disa aftësime për jetën, lënda e psikologjisë, fëmijës nuk mund të fillosh të thuash dot se çfarë karakteri je, të natyrës sanguine, apo kolerike, apo flegmatike, këtë e bëjnë ata që janë specialistë. Puna është që nëpërmjet lëndës së empatisë, ti mund të fusësh element të psikologjisë. Dhe çfarë është empatia që sot po e fusin vendet, e kanë futur gjithë vendet nordike. Ju e dini, vrasjet më të mëdha ndodhen në vendet nordike, për arsye se njerëzit nuk kanë empati për njëri tjetrin. Pra, ti në momentin që shef zonjën Male, të ersohen syt dhe thua, nuk e du Norën fare, por Nora ka patur 1, 2, 3, dhe ti fillon me libër shtëpie dhe më fyen mua, po ti se ke me mua në fakt, ti ke me perceptimin që të shkryuar, se ti nuk e empati për mua. Në qoftë se shtetet do të trajtojnë menaxhimin e shtetformimit apo të menaxhimit të shtetit me empati dhe me pak, po themi, nostalgji, jeta bëhet shumë më e bukur, ndërkohë që ne kemi kuptuar një gjë, telefoni dhe varësia nga telefoni, gjithë zhvillimi i teknologjisë nuk të bën empatik, të bën të ftohtë dhe ti mbyllesh në atë që quhet guacka jote. Prandaj unë mendoj që jemi në kohën që duhet të afrojmë librin pranë, jemi në kohën që duhet të ngrem empati si pjesë të vlerës edhe në lajmet që diskutohet, edhe në debatet në media që diskutohet, sepse media ka një rol të jashtëzakonshëm në rtil, dhe ju nuk e merrni me mend se si ju mund t'ju bëni ose mund t'i bëni ose lavazh truri, ose mund t'ju hapni dritare të mëdha që ata gjën ta shohin ndryshe. Prandaj mendoj që këto lloj emisionesh dhe këto lloj debate